Pare se të filloj me videon, do dujëftoj e të abonohesht në kanalin ton të thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mie këtë mbaj në sekret, duke konsumuar kungull qëto dit gjatë dimrit do të kuroni këto sëmundje. Kungulli është një perime me shumë e vlerat të cilat mund t'i ofroj gjatë vjeshtës, por gjithashtu aje është një nga perimet më të mira të muaj të torë dhe përdoret masivisht si në këto ditë. Ju jo mund të apërdojnë atë për të bërë supat të ndryshme, salata, byrek, por e thjesht të pjekur në fur ose në zgarë. Kungulli gatuhet me krip ose edhe me sheqer. Kungulli mund të përdore gjithashtu si një kozmetik naturale për një shëndet më të mirë për lëkurë. Kungulli është i pasur me beta karoten dhe flavonoidet të dobishme në luftimin e plakjeve të qelizave. Kungulli është gjithashtu i pasur me fibra e regulon sistemin gastrointestinal, bron sistemin imunitar dhe ka një efekt antioksidant. Farat të tia në të pasur me vitaminën E dhe janë të dobishme për parandalimin e qregullimeve të traktit urinar, veçanërisht për funksionet të mira të prostatës. Ato gjithashtu përmbajnë sasit të madhe të tripofanit, një substancë që ndihmon në prodhimin e serotoninës, e dobishme kundur pajgjumësis dhe depresionit. Për të shiuar përfitimet është më mirë që vetë ta gatuani në furë, ose të shtoni një grush në salat ose në një tavë me kosë. Kungulli është gjithashtu i dobishëm për reagjimin me kalori të ulta. Siguron vetëm 18 kalori për 100 gram të produktit. Kjo është e mundur pasi a i përmban shumë ujë deri në 94%, karbohidratet nuk kalojnë 3.5%, nërsa proteina shumë pak, janë vetëm 1.1%. Kungulli ndihmon në ulljen e trupit dhe luftimin e celulitit. Kungulli math mund të përdoret gjithashtu për të përgatitur një maskë të butë edhe në të thjesht. Vetëm puree ose lëngu i tij i përzier në një tas me kohës dhe mjalt, duke marrë një burim të butë do të aplikohet në lëkurë. Kungulli ngadalëson plakën e lëkurës dhe ka një efekt të shkëlqyer sidomos për lëkurën e thatë. Kungulli është një ushqim i pasur me vlera ushqyese dhe i mirë për sezonin e vjeshtës, por mund të shiojt në mënyrat të ndryshme. Tulli sa haj fara dhe vaje janë në të gjitha të mirat që mund t'i ofrojnë në shëndeti. Dë ekspertët të ushqyërjes kanë zbuluar disa arsye kryesore përse duhet të konsumoni kungullin sa më shumë, sidomos gjatë sezonit të tyre. Do ju ndihmoj për të rën nga pesha. Kungulli përmban vetëm pak kalori dhe karboidrate, prandaj nuk ka arsye përse nuk duhet të apërfshini në dietën të ushqimore. A i ka një shie shumë të mirë të njashme me patate të ëmbla, pra ndaj mund të konsumoni nëse po përpicheni të bini nga pesha. Kjo perime ju bëndë gjithashtu të ngopur për një kohë të gjatë, kështu që nuk do të keni dëshirë për të ngrënë në mbëlsira. Kungulli përmban më shumë fibra, rreth 3 gram në një racion, pra ndaj ju mbajnë të ngopur për një këperiull më të gjatë kohore. A i është i mirë për lëkurën. Kungulli bashkë me perimet si karota, patate dhe ëmbla, mbaj nivele të larta të beta karotenit dhe karbohidratit të cilat janë përgjithse edhe për njërën e portokat. Beta karoten konvertoj në vitaminën A brenda trupit që është një lëndush qyese nga më të rëndësishmet për lëkurën e ndihmon të rezistoj dëmtimeve dhe lejon të shërohen i më shpej. Ky përbërës funksionon gjithashtu si antioksidant, pasi pengon dëmtimin e qelizave nga radikale të lira që mund të qojnë në plakje. A është i pasur me antioksidues natural. Vaj farave të kungullit përmbaj nivellet të larta të antioksidantve natural dhe acideve ndyrore të pangupura. A është i do i si pasur me një form të vitaminës e e quajtur gamma të që është antioksidues i fuqisha. Shtutimet të ndryshme ka në të reguar se kjo përbërës mund të ullë inflamacionin dhe të ofrojnë brojtje kundërdojeve të ndryshme të tumoreve. Shkencëtarët kanë zbuluar gjithashtu se ai kufizon edhe aktivizon gjenet që parandalojnë sëmundjet e Alzheimerit. Për mirësinë e keni dëgjuar ndonjëherë se konsumimi i karrotave ju ndihmon të shikni në errësirë, po avlen e njëjta gjë edhe për kungullin? Kungulli është i pasur me beta-karoten dhe trupi e konverton në vitaminën A dhe më pas zbërthen në retinol. duke se u siguron syve retinol, parandalohet sëmundjet e degenerimit të syve kështu përmirëson shëndetin e syve dhe nga dalëson në rëni në funksionit të retinës që mund të shkaktoj verbesi. Një racion me kungull është një mënyrë e lehtë dhe e shishme për të marrë sasinë e rekomanduar të vitaminës A në D. E mba në zemrën të shëndechme. Antioksidantët e kungulli mund të kja një efekt në brojtës në të gjithë trupin përfshire dhe zemrën dhe e në të gjakun. Të pasur me fibra, si mishi, ashtu dhe farat të kungullit, dihmojnë për të mbajtë në në kontrol, nivelin e kolesterolit, dhe ndërsa një studi më parëshëm ka zbuluar se djetat e pashën me fiber mund të tihmojnë në nulljen e tensionit të gjaku duke parandaluar kështu së mundjet e zemrës. Forcon sistemin imunitar Falë vitaminës A dhe C, kungulli mund tjetë një mënyrë e mirë për të luftuar viruset e dimrit, të dy akte lëndur shqyëse janë të rëndësishme në forcimin e sistemi timur. Përëndaj gatuani sot për dark një sub me kungull gjen gjefil dhe erza dhe dhe të përfitoni gjithashtu nga vlerat e larmishme të kungullit. Pasit aty gjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe të shpërdani atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e tu. Kungulli është një frut mërës lënës, vetëm një fil gjanë kungulli pjekur do ju ofrojë 2.5 erë më shumë vitamina A, se sa e rekomandojmë atë dhe më shumë vakte të shishme mund të bëhen të mira dhe për shëndetin tuaj. uaj. Duk e konsumuar kungull ju do të tullë nivelin e qelizave të dëmshme. Karotinoidet në kungull mund të veprojnë se antioksidant. Ato mund të neutralizojnë radikale e lirat të cilat qelizat të dëmshme prodhojnë për të shumë më shpejt. Disa studime ka në treguar se ngrënja ushqimeve të pasu me karbohidrate shë qëruen me një rezik më të ullët të tumorit të stomakut gjë që mund të shkaktoj edhe problemet mund të ndihmojë të humbisni në peshë. Kungulli përmban vitaminën A, vitaminën C dhe E, kalium, hekur dhe shumë ushqyes të tjerë të shëndetshëm. Në të njëjtën kohë shumica e tij është e ujë dhe ka më shumë kalori, kështu që ju mund të harni më shumë dhe të ndjeni të ngopur pa shtyrë yndyrë. Është gjithashtu një burim i shkëlqyer i fibrave dietike, të cilat mund të ndihmojnë në uljen e oreksit tuaj. Mund të rrisë imuniteti. Kungulli është imbushur me vitaminën A, vetëm 225 gram të saj përmbajnë 225% të sasive të rekomenduara që nevojitën gjdo dit. Dihmonë në regullimin e sistemit imunitar dhe ju mbranë nga së mundjet infektive. Kungulli është gjithashtu i pasur edhe me vitaminën C, e cila mbështet sistemin të uaj imunitar. Mund të mbroj shikimin të uaj. Vitamina A ju ndihmon të keni një shikim të shëndetshëm pasi mungesa e mjaftueshme e kësaj vitamine mund të kontribuojë në verbëri. Studimet kanë treguar se ndihmon gjithashtu në uljen e rrezikut të kataraktit. Për më tepër, kungulli ka lutein dhe zeakanthin, të cilat janë lëndur shqyese që mbrojnë në sytë të tuaj nga degenerimi makular në pleqëri. Mund të ambaje zemrën të tuaj të shëndechme. Presioni lartë i gjakut është që faktor reziku për sëmundje të zemrës kaliumi në kungu i mund të ndihmoj në ullje në presionit të gjakut. Ajo gjithashtu mund të zvogloj rezikon të uaj për të pasur një goditje në tru. Dë antioksidant në kungu, parëndaloj në oksidimin e kolesterolit lë dëllë. Pak të antioksidant ju rezikoni nga së mundje të zemrës dhe mpiksje të henve të gjakut. Farat e kungu i gjithashtu mund të përmirsojnë shëndetin të uaj të zemrës dhe mund të parëndaloj në së kardiovaskulare. Ju sigurojnë që të keni lëkurë më të shëndechme. Karotenoid do të mbrojë në lëkurën tuaj nga dëmtimet e diellit. Vitamina C është elbësore për trupin tuaj, që mund të prodhojë kolagjen, një proteinë që mund të rrisë elasticitetin e lëkurës. Disa lëndë të tjera ushqyese gjithashtu mbrojnë lëkurën tuaj nga drita ultravjollc, të cilat mund të shkaktojnë rrugë dhe t'ju bëjnë të dukeni më të mëshuar. Mbrej shikimin. Një kupë me kungull mund të sigurojë 200% të sasive të ditore të vitaminës A. Nëse e merë një atë sytë të tuaj dhe të falinderoj, pasi dhe të përmistoni edhe shikimin tuaj. Vitamina A nga kungulli siguron një përfitim shëndetsor, një rezik më të tullet për zhvillimin e disa lojët të tumoreve, si a i moshkëris dhe i prostatës. Studime të regoj nëse kjo përfitim vjetën duke konsumuar rrushime me vitaminën A. Nuk mund të merë një më të njëjtën përmbajt e vitamin nga suplementet e vitaminës A. Për se beta karoten, kungujt janë të pasur edhe me vitaminën së vitaminën e hekur dhe folat. Lëndu shqy e se këto shumë të mira që forcojnë sistemin të uaj imunitar. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bunit like dhe të shpërndani atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu.